Planin të cilin e konsideroj si bazë të mirë për dialog, ishte i gatshëm ta nënshkruaj. Madje kryeministri Albin Kurti një ditë pas, po thotë që krahas kësaj nuk ka hequr dorë nga njohja në qendër. Përgjigje pati për kritikat e vazhdueshme nga opozita. Normalizimi plot i marrëdhënieve ndërmjet Kosovës e Serbisë bëhet me njohje reciproke dhe me reciprocitetin si princip. Kreu i ekzekutivit po paralajmëron diskutimet të vështira muajt e arshëm, por si e shohin deputetet e partisë në pushtet, takimin e SH-s në Bruxell. Në bazë të atë asaj aty plani pra që u bë publik dhe zyrtarisht, nuk po është diku që përmendet asociacioni, përmenden marrëveshjet arritura deri tani. Çështja e asociacionit është një ndër marrëveshjet 33 marrëveshjet. Qasja kryeministrit Albin Kurti gjeti për krahje edhe nga një subjekt politik opozitar, po Leka nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës megjithatë ka një shqetësim. Nëse i shqyqojmë gjitha pika që janë në atë marrëveshje, në planin franco-gjerman, mendoj që de facto dhe de jure është njohja e Kosovës, por që nuk përmendet. Kjo na ka bërë që ne ta përkrahmi këtë plan franco-gjerman, por që friga ekziston çdo herë dhe nuk është plan përfundimtar, marrëveshje përfundimtare, por mund ta quaj si marrëveshje kalimtare që mund të zgjatë edhe disa vite. Por mjaft kritik për veprimet e Kurtit janë nga lidhja demokratike e Kosovës. Po e para ne si LDK jemi të shqetësuar që kjo marrëveshje është një marrëveshje bazë dhe nuk është finale. Ne gjithmonë kemi theksuar rëndësinë që një marrëveshje duhet të jetë finale dhe të përfundohet dhe të sqarohen të gjitha dilemat që kemi në raport me Serbinë. Ndërkaq, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama tha se askush nuk duhet të akuzojë kryeministrin Kurti për tradhti.